Mirë mjësë, jemi për sëri së bashku në emisionin tonë në për të zgjuar. Si gjithmon në filim, ju njoj me tituit në faqet e para të gazetave të përdiqme. Gazeta Panorama që me titullin Legalizimet, emrat që marim tapit në Tiran, lista e Luiznit. A Luizni publikon listën e re të familjeve që marim tapit në Tiran, procedura dhe afatet për registrimin e pronës në ipotek të përfituesve. Saljani publikon përgjimin e ri, dëshmitari i prokuroris, presionet nga ardi veliu dhe bala, gjukata, audiopërgjimi babales u inskenua për të denigruar ministrin. Elvana Gjata shpalet në kërkim, Basha, vrasja për pazare e kokainës, lidhja me Saimir Tahirin, këngtarja në kërkim policor, si person që ka djeni për e thanat e krimit, kreu i opozitus për plasje banditeske. Hetimi, Tritoli në Banes, zbardhe dëshmia e Gjiselës. Rama, konspiracion për të rëzuar qeverin me Babalen. Basha, loje trash, polici prokurori. Nga një janari, kazinot dhe pikat e basteve do ulin qepenat. Atentat në Lushnje, vritet para shtëpis, krye plaku, viktima 28 vjeqë. Një opinion nga prejzogaj, më bënd titullin qeverisja si që zhurmimi e kauzave të drejta. Nga Alban Dudushi, jo Elvana, por ne. Nga Leonida Mërtiri, një nesër me e pasigurt. Nga Josip Papagjoni, në rubrikën kultur, vjen recensioni vdeke e dantonit, revolucioni ha bitë e ti. Këto e në të gjithë tituj të faqës e parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Rama, brenda vitit, dry të gjitha kazinove dhe lotove. Kryeministri paralajmëron mbylljen e mbi 5000 subjekteve në vend. Vendimi që nga janari 2019-s nuk ka më baze sportive dhe lojra elektronike në qytete. Rama, japse nuk e japim serbis, Telekom Albanian. Me fabin vritëshe edhe për një shikim. Dëshmija e plot e Ervis Martinajt. Ervis Matën e kam takuar rastësisht. Rëfimin në gjyqë, këngëtarja nuk ka lidhje fare. Pot mos ndërhyja unë, kohë madhi do të kishtë të vdekur. U tregua legen që qëlloj. Kunati i babales e inskenuam për 200.000 euro. Përgjimet, Alfreda Lizoti, Saljani, a premtoj parat, Albert Veliut. Vendimi gjukatës, audiopërgjimi, unë sa jua për të denigruar Fatmir Gjafajn. Provimi shtetit, kandidatët për infermjeri, mami dhe fizioterapi, lista e mërore. Nga Andi Bushati, botoj opinioni ditës me titull Babalja, ku gjirua filmi, në Shqup apo në Surel? Nga ja Julian Zyla, komunikimi kunder opozitës i opozitës. Përplasja Parti Socialiste, Parti Demokratike. Rama, konspiracion dhe i qeveris. Basha, Tahiri Mata, bashk në Gjermani. Integrimi Europian, Parlamenti Europian, pa datë për negociatat e Shqipërisë, përmbush një kushtet. Shpërthimi me tritol, meret në ruet i shtëpia Gjisjela Malokut, 16 të shakëruar. Legalizimet, 160 familjet që marin lejet në kryë emrat, janë tituj të faqa së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, sot ligje elektoral në Shqipri, është për faqe të zezë. Një analiz nga profesor Artan Fuga, shanse të njëta në zgjedhje për partitë, listat qytetare, individet kandidat dhe pes parimet themelore si kodi elektoral, komisionet e votimit, individi që kandidon, fituesit në zgjedhje dhe shpenzimet. Misioni Ligjit Elektoral si një sit për politikanin e keq, të korruptuar, mediokër, interesagji, budolla, të ngusht në horizont, ekstremist dhe racist. Flet profesor doktor Kastriot Islami, zgjedhjet e lira dhe marifetet për ti manipuluar ato. Nuk ka zgjedhje të lira me ramë në kryet e oligarkisë dhe krimit. Gjdo sistem zgjedhosh vlerësojt nga blerja e votës dhe kërsonimi votusve për një bandet të korruptuar dhe kriminellësh të orkestruar nga rilindësit. Ka Frank Shkreli bëtojt opinioni që ka pëndodh me valdenosin e ulqinit. Nga Adriatic Dosti, të qmendurit e kohës së qmendur. Presidenti Lirmeta, pritje veçan me sekretarin e shtetit të Ministrisë së Punëve të Jashtme të Hungarisë, Peter Staraj. Vendimi i qeverisë Rama mbylli mbyll biznesin 130 milion euro. Nga 1 janar 2019-s nuk do ngrihet asnjë qepen kazinoje apo bastesh. Skandali tek tregu ushqimor. Prokuroria firmos pushimin e hetimeve për dhëndrin e krye bashkjako Sejdini dhe bandën e Elbasanit. Politika dhe aktualiteti. Ministri Gjiknuri, Projekte të përbashkëta me Kosovën. Lulzim Basha, Elbasani, bandat e krimit dhe roli i sejdinit. Braim Lari, Rama vendosë në zënsit në diktatin e trafikut. Presidenti Trump i kërkon ndjesë gjukasit Kavanaugh. Arsimi, Mirella Karabina, Shkolla Politike e Drejtorve një kurs trajnimi dhe zhvlerësimi. Vlorë. Shkolla nëndë vjeqare me dy mësues, në zënës analfabet në klasa kolektive që nuk din të shkruaj dhe njojnë aritmetikën. Braktisën universitetet, 16 programe pas një student. Aluisni, legalizimet e objekteve, ja 161 persona që kanë gati lejet e miratuar nga drejtoria tirana rurale për zonën e autostradës, kashar, dajt, fark, petrel, pez, zalher, vajqare, tjerë mozaik dhe aktualitet, kontrol i lartë i shtetit, rumpal në gjendjen civile, 8189 persona me 150 vjeç përfitojnë pension, shumica me 6 deri në 8 emra. Ergy Salushi, masakra e Vlorës për 10 ditë 600 internuar. Enver Cakaj, ja figura dhe heron që nderuan Backën. Mjeksi, ndërhyrja kirurgjikale, kur ndodh zgjerimi dhe çarja e aortës diagnoza dhe trajtimi osteoporozës. Teatri Komtar si në skenën e re e Arturbina në datat 11, 12, 13, 14 tetor, ora 20, komedin Tag, nga autori Bashkimoxha me regji nga Andja Xhunga. Për të rezervuar vendin tuaj në Arturbina mund të kontaktoni në telefon numrin 04 222 3022 në oraret 9 deri në 13 dhe 17 deri në 20. Është diçka që njoftohet në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Shekulli, drafti kodit gjedor, mbledh partit dhe ambasadorët e bashkimit e Europian. Krenët e partive të reja kritikojnë partin socialiste dhe partin demokratike për fsheje në draftit. Opozita braktis komisionin e reformës gjedore. Quqi, kemi pasur konsensus me partin demokratike. Koqo Kogdima, duhet reforme plot për zgjedhjet lira, ose bëhet a u dhejk, nuk kemi besim të këtë partia socialiste dhe partia demokratike. Kreu i partisë zgjidhja. Partia socialiste dhe partia demokratike janë në marveshje për të mosë ndryshuar kodin zgjedor. Një komend nga Blerim Mreka mba në titullin Lodhja intelektuale. Propozimet e partisë socialiste dhe partisë demokratike për reformën zgjedorë, edhepse u prezentuan ndarazi drafti i partisë socialiste për kodin zgjedorë, dhe platforme partiz demokratike kanë pika të përbashkta. Analiza e neneve kryesore në vështrimin e Lindita Bushgjokaj. Legalizimet, 160 personat që marrin lejet në Tiran. Emrat, apeli, porënojt kishe shëmë barbarës dhe gjasht monumente në lejsh. Rezoluta, Shqipria merë më pak vota se Macedonia në Parlamentin Europian. Suzan Schutz, Drafti zgjedor nuk u përgatit nga ekspertët Gjermanë. Ambasadori Gjermani në zirë blofë Komisionin e Reformës Gjedore. Ambasadori Osobes Borhard, akoma nuk kemi dhënë mendim. Eklant Hasa, muzika tradicionale shqiptare, Amaneti Babajt, janë titujt e faqe së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Kohajon në faqen e partitujt mbaje premtimin, Zoti Kryeministër. Vendimi fort i kreministit kundër lojrave të fatit. Nga një janari nuk do ngrit mas një qepen për baste dhe kazino elektronike në as një zonë të banuar në Shqipri. Ky është vendim luftarak dhe i mirë pritur. Levizja Socialiste për Integrimja kishtë kërkuar me ko të zbaton të këta aksion dhe vendim të madhë komtar, por deri më dje nuk ishte marë vendimi. Gjithse si më mirë vonë se kur në nënvizon në faqen e par gazeta e koha jonë. Në Mëtej, në faqin e partë të kësaj gazete, vjojnë tituit e tjerë. Fatmir Gjafaj replikon me bashën, ke qenë ministri i brëndshëm me i pa aftë. Presidenti Lirmeta, Shqipria mirë pretë investimet ungareze. Kreu i Partisë Demokratike, Basha, Prokuroria e Krimeve të Rënda, është këtyrë në celull kriminale. Raporti Parlamentit Europian, Ministri Bushati, Shqipria konfirmon progres, negociatat në qërshorë. Ambasadorët, Gjermania dhe Bashkim Europian, apel Parti Socialiste, reforma zjedore së bashku me opozitën. Vendimi, Darjan Pavli, zhjidet antari shqiptar në gjukatën e Strasburgut. Gazef Bushati botët komenti ndryshimi kushtetutës që shkatroj procesi zjedor në Shqipri. Nga strit Patozi, njëri nga të dy duhet të shporret, janë tituj të faqe së parë të gazetës koha janë. Gazeta Dita që letë me titullin Hapet Çanta e Babatakut, ekskluzive. Spartak Brau rëfejet për herë të parë për grushtin e shtetit 1998. Qfar përman qanta e ti misterioze dhe përbalja me Sali Berishën për heqen e imunitetit? Pse vendosit të flasë deputeti Spartak Brao dhe qfar fshirët brënda qantës së ti? Rëfimi për njarjet që pasuan grushtin e shtetit e 20 viteve më parë, dhe si u hoqë imunitetit deputetit Sali Berisha, si organizatori i kryengritjes, pse nuk veproj as njerë prokuroria dhe kush vazhdoj të mbron të më pas. Korupcioni, ndërhyrje një ministri për tenderin në dikasterin e ti, përfshirja e Komisionit të Prokurimeve Publike, raporti i ekspertit të pavarur, ministria dhe gjyqi inkuizicionit, tenderi që e zgjidh ministri. Babalja, Gazetari, Partia Demokratike dhe Shërbimi Informativ Shtetror. Dua analiza që farë ndodhi vërtet në sheshtë e inskenuar. Si u bë lidhja Babale e Parti Demokratike, a e organizoj inskenimin në Shërbimi Informativ Shtetror dhe Gazetari që rezulton një agenti ti. Roli Visho Ajazit dhe pyetja a do të adorzoj basha deputetin, nga rëbend duka vinë vargjet këngët e mjerimit të migjenit nuk kanë baruar akoma. Nga gjokë dabaj, krimet e komunizmit dhe arritjet e demokracis. Intervist, Gëzim Tushi, a jetojnë të moshuarit në një burg shtupiak? Mojkom zekjo, Ernesto Sabato, për gjithë kastriosë këndërbeon, janë titujt e faqe së partë të gazetës Dita. Gazeta sot në faqen e partës jelë tituj, shpërthen skandali. Nëntëmëdhjet deputet, ministra dhe kryetar bashkije, kam psheur pasurit. Inspektorat i lartë i deklarimit kontrolit pasurive angazhon prokurorin dhe drejtorin e pastrimit të parave. Bashkimi Europian miraton rezolutën për Shqiprin. Bruxelli kërkon ngritje në strukturës së posaq me antikorupcion dhe luft të ashpër në korupcionit në nivellet të larta. Zbar dosja, visho lika, strukturët të drejtsis dhe partiz demokratike, puqë për goditin e qeveris për mes skenarit babale. Shërbimi informativ shtetror i përfshirë në audio përgjim. Erion Velia i batërdi me tenderat pagar, lidhi 128 kontrata me negocim, kostoja në budget me 11 miliard lek. Operacioni ndërkëmtari monitorimit vë në reshtë organet e vetingut, kalavera takime blitz me komisionerët, ultimatum të përshpejtojnë procedurat. Rama, pas 31 djetorit, asje pik bastesh dhe kazinosh në qytetë, ndryshime në kodin penal për të fortët. Do t'i shkojmë dheri në fund babales. Partia Socialiste njësë konsultimet për reformën gjedhore. Ambasadorët e Gjermanisë dhe Bashkimit Europian shpërthejnë dhe Partisë Demokratike dhe Levizje Socialiste për integrim. I jepi një fund bojkotit. Lulzim Basha, prokuroria ka manipuluar faktet për vlanë e gjafajt. Zëri është original, tahiri në Gjermani me Ervin Matën. Genti Kame, arti në krizë një vend rilin nga arti dhe kultura, jo nga fasadat. Një komend nga Jorgo Mandili, më titullin, pushteti për ty lull ëndre e largët që vjen thjesht nga nga besi bekteshi, djallit i pëlqejnë e elitave ju duen djallëzit. Nga i zane, qamëria dhe qamët të trathtuar, në Athin apo në Tiran. Dokumentet e cijas, ja shifrat që publikon të regjimi komunist për te kalimin e planeve, Zogu të ndoj alianca me shumë shtete për rëzimin e Enverogjës, janë tituj të faqe së par të gazetës sot. <coughs> me zore mbaj. <coughs> Gazeta Mapo që me titullin Babalja, Rama, konspiracion për rëzimin e qeverisë, Basha, mendje së murë, Kriminisë e dirama e konsideron audio përgjimin e Albert Veliut, Babales, si konspiracion të mirëfil për zimin e qeveris. Hidë dyshime dhe për institucione shtetrore të përfshira në këtë skenar. Reagon Basha, kjo është mënyra e nveriste, sa erë kishtë një skandal zbuloj konspiracioni. Krimet e randa zbuloj një skenimin me tre aktorët që si pasa janë Veliu, Alizoti dhe Oldashi. Vendimi Rama mbyllë biznesin 130 milion euro të basteve dhe kazinove. është një ndryshim që të gjitha familjës shqiptare do të mirë presin. Si pas ligjit, nga data 31 djetor 2018, do të pushojnë së funksionuari të gjitha kazinote elektronike. Ndryshimi përfshin edhe bastet sportive. Reforma në drejtësi, dështimi, asë një prokuror nuk aplikon për kshidin e lartë të prokurorisë. Organet e drejsi sëre nuk përformohen dot. Prokurorët e apelit nuk kanë aplikuar për të bërë pjesë e kështetit të lartë të prokurorisë pas thirje së krye prokurores Arta Marku. Ngërë është cikli karikaturave nga bujarë ka pëgjio. Tre guplot dhe gjepat bosh, standart i lartë ekonomik, është diqitura e kësaj karikaturave. Editoriali ditës është shkruar nga Ervisi Ljaza titullohet titullojt Qlirimi i zgjedhjeve vjen edhe si pasoj e ndryshimi të sistemi zgjedhorë. Nga ndryqim kulla, komenti shlirimi i zgjedhjeve duhet të njësë edhe nga listat e hapura. Nga Pjerë Luigi Batista, shkelen të drejtët e njëriut, por ne heshtim. Gjura Haradinaj, rektori Universitetit Europian të Tiranës, të kryojmë tregun e përbashkët të edukimit. Rektori Universitetit Europian të Tiranës, profesor doktor Tonin Gjure, kërkoj gjatë akimit kreminisit Kosovës Aradinej, heke në shdo barjere për njoje e diplomave të studentve të Kosovës që kryi studimet e tyre në Shqipëri, veçarisht të doktorandve të Kosovës në Universitetin Europian të Tiranës. Ishtë drejtusi Kondrat Adenauer, Colin Duerkop në forumet UET, Universitetit Europian të Tiranës, Turqia nuk dhejtë në gjëndje të bëhet antare plot e bashkimit e Europianë. Në kuadrin e forumeve të Universitetit Europian të Tiranës, për një bashkëbisedim e pedagog dhe student, këtë të martë në moderimin e përgjejses Departamentit të Shkencave Humane dhe Komunikimit, profesore asociuar doktoret Belina Budini, ishte iftuar doktor Colin Duerkop, i cili ka punuar për fondacionin Konrada Denauer në Turqi për 29 vite. Në brënsit gazetës së MAPO, sot është suplementi research, Oriana Hanxari, Shqipria pa arkiva mjedisore, standartet mjedisore, Shqipëria për balë bashkimit e Europian. Oriana Hanxari s'il një studim bi situatën mjedisore në vend. Integrimi vendit dhe institucioneve të bashkimit e Europian vetëm për mes aplikimit të standarteve mjedisore. është gjithka që shkryet në faqen e par të gazetës MAPO. Gazeta tema në faqen e par titujt Provat që groposi Nervin Seljanin. Tabulatet zjeri zbuluar deputetin demokratë foli 14 herë në telefon me babalen. Ish agenti FBI-s që jetoj spiuni Snowden zbuloj babalen. Ka prova befasuese edhe për denoncimin e Emiliano Nuhut. Zbulot plani qeveris për të goditur të paprekshmit që u vendosin gjoba biznesmenve. Rama rikthem fshesën për lojnët e fatit. Nuk do të ketë më kazino elektronike dhe baste. Të hiqen të gjitha reklamat për 24 orë gati i ndëshkimet e ekzemplare, si u ka Parlamenti Shqiptar nga Industrie e Bijozi. Kamero baze bëtë e të artikulli Lurzim Basha, ose duhet dorzoj Saljanin, ose Babalen, ose vet. Nga Bledi Lomani, Moral Kurvash, nga Skander Minxozi, nga Babale të Gjisjela, bastet absurdet të opozitës shqiptare. Nga Artura Jazi, ku përshkon kjo parti demokratike? Në gjmija ojja u trajtuam me burz shtetrore nga regjimi i Zogut. Antena brënda familjes. Jari i del në krah Salianusit. Lajmësi nuk ka faj. janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta shqiptaria.com në faqen e partisë përplasja. Mjekët e spitalit privat pengojnë policin të qoj Martinaj në burg. Mjekët e spitalit Amerikan 2 refuzuan të firmosin dalje në Ervis Martinajt për të transferuar në spitalin e Burgut, si pas vendimit të gjukatës të tiranës. Transferimi u krye vetëm pas këmgulljes të policisë. Audiopërgjimi i montuar. Zbulohet roli shërbimit informativ shtetror. Gazetari Oldashi ka punuar si agent. Oldashi ka bashpunuar paralelisht me deputetin Saljani dhe Shish, shërbimin informativ shtetror prezentohi si ledjo. Saljani telefonoj gazetari në një 30 të natës, eja se të kërkon Albert Veliu. Vdekja e babaj të Fredi Alizotit, shkaku që shtu me dy javë arestimet e prokurorisë. Ndërtimet pa leje, a Luizni, ja 161 familjarët që kanë tashmë gati leje të legalizimit. Lista e plot me 161 emrat, i përkasin teritorit që mbulon drejtoria tirana rurale me selinë në Laprakë dy paketa ligjore, nisma e qeveris, izolim ekstrem kokave të krimit si pas modelit italian, goditje ligjore ndaj të fortve, në rrug dhe atyre në burg, qfar është modeli italian 21 bis. Raporti për pensionet, kontrol i lartë i shtetit, mungoj 1.8 milion list pagesa, punojnësit e rezikuar. Emisioni në report, pa gjurm, 17 vjeqarja nga beratja buzojt seksualisht nga buri halës, shkruan Odeta Duma. Nga dhurata Amzaj, revista e 1900, në nëqintës, Gjevat Loshi, si kontriboj lumës këndo për Shqipen pas kongresit të manastirit. Eksperti në report të vë, Gjergji Begaj, si zgjithet problemi mbi vendosje së pronave në harta. Fshati Shega së vritet me armëzjari dyse një vjeqari në Lushnje, i bën atentate dera e shtëpis, janë tituj të faqe së partë të gazetës Shqiptaria.com. Gazeta Standard, Rinia ka ikur, që po me arsimin, mbyllën 21 deg në universitetet e vendit, Shqipria e fikur dhe pashpres. Raporti për Balkanin nuk ka datë për negociatat, Parlamenti Evropian gre alarmin për Shqiprin, korupcionin bizotron. Intervista flet kreju lëvizjes për zhvillim komtar, kandidati opozitus për Balvelijaj për Tiranën, dëshamir shej, jurofej për paskenat. Raporti kontrolit të lartë të shtetit, skandalet e gjendjes civile në epokën e rilindjes, Shqipëria me 867, 8.674 mbi 150 vjeqarë. Basha me gazetarët, shteti ka rënë, bandat për bëjnë ligjin, jemi në emergjens. Vendimi i qeverisë, Rama, nga një janari as i qepeni hapur për kazino apo baste në zonat të banuara. Ndjekja në detë, Kapet Skafi me 557 kg drog në Itali Në pranga, 2 shqiptar Droga me vlerë 5 milion euro Në prëndësitë Gazetës Standard, sot është suplement i histori dhe arkiva Qil pirati piratimi i famë shumë shqiptar 5 personajët që i danë formën një qyteti Janë tituj të faqe së partë Gazetës Standard Gazeta Panorama Sport Divorci me tiranën Zemaria, samësë Halilit Braziliani i në Itali dhe i shpërndan programin e kipit, por nuk me ndonë dorheqen. Kontrate e pas gjithur, presidenti Bardhe Blu luan dy fish me riskun. Djem të të mershëm të gegës, japëse partizani ka një treshe unike. Skaner i luan pinarit, ish kapiteni të kuj që ka stërvitur edhe malën. Më të rezikshmi dhe superiores, esati e sa ati ka njësur mbrojtës i djathë. Skëndrbeu, emaili mejli falsë, reagon për meti, e denoncova në UEFA. Kuksi, pritet gjohë për Reginaldon, cungu, nuk shënon për mua. Një opinion nga gëzim sinematin, bënd titullin, trukojet edhe komplotin dhe i panuchit, kur s'ka emra, ka tymnaj. Editoriali sotëm është krua nga Vestik Dizdari, bënd titullin, kampionati i partizanit, sotora 20, Shqipri, Jordani, panuchit, test për Izraelin, Lila, kapiten, trenjerit tërhiqet për Shiritin, kur humbas nuk i flas as gruas. Juventus, Ronaldo, tre akuzat të tjera për përdunim. Intervisa, Shefchenko, kë Milan me Exelton, Inter i Hekur, Bayern Muni, besim me kusht për Kovacin, kandidat Konte dhe Wenger. Basket Meshkuj, vlasnia në kaos, bojkot stërvitjes prej rogave, janë tituj të faqës së partë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezua kështu të gjithë tituj të faqëve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmoni, unë uftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të stil këtu gjithshka që gjukëm të rëndësishme në kënvështrimi në qytetar. Po më parë, doftoj e regjin të trasmetoj një blok informacione e shtetjera, dhe rikthemi pastaj së rrisë së bashku në studio.